rubrikën cili jeti more burë, por që në pjesën e vajzave të politikës nuk kemi bërë punrat vështira, punë të quajtura burash, por kemi menduar që ato në këtë minutazh të flasin pak për një figurë burrore, për një figurë maskullore që ka shënuar në jetën e tyre, në mentalitetin e tyre apo diçka tjetër që ato e din mund të jetë një njerëz i afërt, mund të jetë edhe një figurë ndoshta e kombit ose më tej. Dua ta filloj këtë me me Joridën. Në fakt qesha pak kur e the titullin, nga që këtu po diskutonim edhe për zotërinë dhe burrat politikës. Është titull sfidus, po, cili jeti burë e burë? Personi që ka ndikuar dhe influencuar më shumë tek mua është Gjyshim Ismail Turdiu. Ai dhe vlezërit e tij kanë qenë të gjithë matematicien, studiuar jashtë Shqipërisë, fatkeqësisht regjimi e solli që ai shkojnë sa vërt lushnjë si persekutuar e gjithë familja në fakt ishte e tillë dhe më ka mësuar mua çdo gjë që di unë sot dhe më ka bërë mua besoj njeriu që jam sot. Si profesor matematike unë kam qenë që në klasë 2 me libra algoritmësh në dorë. Më ka futur atë ndjenjën e mësimit, se më thoshte duhet pa tjetër se shikoj njerëzit që nuk e kanë mundësinë, se fëmijët e mi nuk e kanë pasur mundësinë, më thoshte kështu që ti duhet pa tjetër që të justifikosh edhe këto tjerët që nuk kanë mundur dot. Ai ka qenë një nga personat që më ka këshilluar mua edhe gjatë pjesës përpara se të futesha në politikë, në politikë më pak. Fatkeqësisht ka ndruar jetën 2 vite më pas se unë jam përfshirë në politikë. Më ka këshilluar për pjesën e arsimit, për degën që unë do zgjidhja. Unë kisha shumë dëshirë që të isha juriste në fakt. Dhe pastaj zgjodha ekonomikun duke besuar më shumë arsyen se sa pasionin që kisha për të qenë juriste dhe ka qenë për mua udhërrëfyes në shumë vendime të jetës time. Ka qenë personi që aq i egër sa ishte sa që është një profesor matematike, po aq i butë sa që ndonjëherë edhe sot kur e kujtoj, edhe sot më emocionon me këshillimet që më ka dhënë edhe them shpresoj që të jem duke bërë më të mirën që të paktën edhe ai të jetë i qetë. Si është për një fëmijë, do të thonë shkujton ti nga pjesa e marrëdhënies me gjyshin tënd, si është për një fëmijë të ketë gjysh një profesor matematike? Unë e them nga eksperienca, edhe fëmijët e mi e kanë një gjysh i cili është profesor matematike. Ndonjëherë këta fëmijët edhe stresohen, bo duhet shkojmë te gjyshi, të bëjmë matematikë, por gjyshi është shumë strikt. Me zinë afal një moment, njësoj të njëjtën eksperiencë kam pasur dhe unë kisha më frikë gjyshërit se prindërit. Në fakt kur më thoshte gjyshja ose gjyshi do të vinë takim me prindër, unë ndridhesha komplet dhe përpiqesha ta justifikoja gjithë atë ditë me punë, me mësim. Ka qenë për mua, atëherë e konsideroja si diçka shumë strikte dhe autoritare, tani e them që ka qenë një model i jashtëzakonshëm me cilin unë jam rritur.